Faleminderit shumë, i nderuar ndihmës sekretar Robinson, i nderuar ambasador Hovenier, të nderuar antar të delegacioneve dhe përfaqësues të mediave. Jemi të nderuar që sot në Republikën e Kosovës ta mirëpresim ndihmës sekretarin Todd Robinson, me të cilin sapo përfundova një takim shumë pozitiv e përmbajtësor. Siç potencova edhe në takimin ton të përbashkët, Republika e Kosovës është thellësisht mirënjohëse për mbështetjen e vazhdueshme dhe të palëkundur që Byroja Ndërkombëtare për Narkotik dhe Sundim të Ligjit i ka ofruar institucioneve tona për gjatë viteve. Mbështetja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Kosovën ka qenë prezente në çdo sektor strategjik dhe në çdo hap të procesit të shtetëndërtimit ton. E në këtë drejtim, edhe mbështetja që kemi pranuar nga byroja që udhëheq në ndihmën e sekretari Robinson, shquhet për kohëzgjatjen, për dinamikën, si dhe për shumë llojshmërinë e asistencës, përmes së cilës janë themeluar dhe janë fuqizuar mekanizmat tonë kryesor për sundimin e ligjit në Kosovë. Ndihmën e sekretari Robinson ka qenë natyrisht ndër njerëzit që ka dhënë këtë kontribut për gjatë viteve, për derisa vinim këtu, më njofton të se si ka punuar edhe me sekretarën Albright, dhe kjo është një dëshmi se sa shumë njerëz ka edhe sot në administratën amerikane që ka dhënë kontribut për dekadat e tëra që Kosova të jetë këtu ku është sot. E natyrisht ndërta është edhe vetë ambasadori Hovenier. Si që dini, zotin timë sekretar, Kosova u detyrua që të fillon të nga zeroja. Ndërsa me ju dhe me ndimën tuaj, ne kemi arritur të sjellim në vendin ton programet si OBDAT, si ISITHAP, të cilat kanë qenë vendimtare në përpjekje tona të përbashkëta, pasi Kosova fitoi çlirimin dhe pasi Kosova fitoi pavarësinë e saj, pra në përpjekje tona të përbashkëta në luftën kundër narkotikëve, në luftën kundër krimit organizuar, në luftën kundër trafikimit, e njëkohësisht kanë kontribuar edhe në forcimin e kapaciteteve tona për sundim të ligjit që është prioritet i institucioneve tona. Këto suksese janë të gjitha edhe dëshmi e fuqisë së bashkëpunimit me partner. Janë rezultat i bashkëpunimit ton me partner të rëndësishëm, si që është byroja, e natyrisht dëshmi e fuqisë së bashkëpunimit dhe domosdoshmërisë së bashkëpunimit ton me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Disa nga arritjet më të rëndësishme të institucioneve tona e kanë pikrisht vulën e byros që e udhëheq ndihmës sekretari Robinson, duke përfshirë edhe vetë themelimin e policisë së Kosovës, e cila sot gëzon besimin e mbi 95% të qytetarëve të Kosovës. Po ashtu edhe të Agjencisë Kosovare të Forenzikës, Akademisë për Sigurinë Publike të Kosovës, e cila ka edukuar brezat të tërë të policëve tanë, si dhe Inspektoriatit të Policisë, i cili si institucion po sigurohet që ruhet profesionalizmi dhe respektohet ligji në çdo hap të institucioneve tona ligjzbatuese. Falë mbështetjes INL-s, përgjatë viteve janë bërë reforma pozitive e të rëndësishme në institucione tona përkatëse, dhe shënuar progresi vazhdueshëm edhe në luftën kundër krimit organizuar, ekstremizmit të dhunshëm dhe terrorizmit. Në takim ndihmës sekretarin, po ashtu e informova për synimin strategjik të Republikës së Kosovës për antarësim në Interpol, antarësim i cili do t'jeti pamundur pa mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky antarësim do të kontribuon të thelbësisht në rritjen e kapaciteteve tona, duke përmirësuar përgjigjen ton institucionale ndaj krimit dhe duke fuqizuar angazhimin ton në drejtim të garantimit të sigurisë publike për secilin qytetar të Republikës sonë pa dallim. Të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në Interpol janë kriminalet. Në veçanti grupet kriminale transnacionale. Është dëshirë dhe vullneti përbashkët i Kosovës dhe i Shteteve të Bashkuara që ata t'i luftojmë deri në fund dhe pa kompromis.
Prandaj, i ndëruar ndihmës sekretar Robinson, Kosova vazhdon të mbetet e përkushtuar për të vazhduar bashkëpunimin me partnerët tonë më të çmuar që janë shtetet e bashkuara të Amerikës, e në veçanti byroja që ju udhëheqni. Uroj që të vazhdojmë që të shohim rezultatet e partneritetit tonë dhe punës sonë të përbashkët dit pas dite e gjithnjë në drejtim të sukseseve të reja. Ju faleminderit për përkrahjen e palëkundur dhe gjithnjë shiheni Kosovën si shtëpin tuaj të dytë.